Nga qyteti i Fierit, sekretari organizativ Blendi Klosi ka dhënë theksin tek diaspora e cila sipas tij do të jetë në fokus të Partisë Socialiste. Gjatë takimit Klosi tha se po punohet me ritme të shpejta për të bërë të mundur votën e emigrantëve. Kuadër të rienergjizimit të gjithë jetës shqiptare, ne do të jemi në një tur takimesh në diasporë për të strukturuar bisedën me qytetarët tanë, për të dëshmuar se ajo çfarë kemi bërë në Shqipëri, ajo çfarë kemi propozuar për të bërë në kuadrë Shqipërisë të vitit 2030 për Shqipërinë Europiane. Ndërkohë, drejtuesi politik i qarkut Auland Balla, pasi lërsoi ecurinë e këtij procesi, u ndal tek protestat e banorëve të Roskovecit kundër ndërtimit të termocentralit në zonën e tyre. Dua t'i garantoj banorët e Roskovecit që bëhet fjalë për një projekt të rëndësishëm strategjik me zero risk ndotje mjedisore, por që jep bashkisë Roskovecit, jep popullit Roskovecit të ardhurë shtesë të cilat do duhet përdoren dhe do të përdoren në dobi të zhvillimit infrastrukturor të asaj zone. Balla dha edhe një mesazh edhe për kërkesën e të dënuarve për zbatimin më të shpesh të amnistisë penale. Unë nuk bie dakord me konstatimin që amnistitë duhen të zhvillohen më shpesh. Në një farë mënyrë ka ekziston një traditë, asnjëherë nuk ka amnisti të përvitshme. Këto deklarata Klosi e Balla i bën pas mbledhjes së Këshillit Koordinues të Partisë Socialiste të qarkut në kuadër të rienergjizimit të partisë.